Formohet pas më shumë se 30 vitesh ekipi Teutës në basketboll për femra. Grupi vajzave në drejtimin e trajnerit Vestim Dervishaj dhe zëvendës trajnerit Ondis Prifti. Prej javës tashmë ka nisur stërvitjen intensive për të qenë gati për kampionatin kombëtar që starton më 8 tetor. Në këtë gjendje ku është ekipi, themi që jemi mirë, jemi kënaqshëm, sepse kemi ndërtuar diçka nga fillimi. Kemi përbërje të ekipit të detajit të ekipit kombëtar shqiptar. Kemi detajet tuaja dhe kemi të ndërtuar këtë me vajzat dursake që janë brezi që do ndjekin mbrapa në vitet e ardhshme. Është një eksperiencë e re për mua të them me një ekip që sapo është krijuar, por që mendoj se do ja dalim shumë mirë, duke qenë se kemi afruar dhe vajza që janë shqiptare dhe të huaja normalisht, por që mendoj se do ecim shumë mirë duke qenë se fillimi mbar gjysmë punës. Vanessa Prifti është vajza dursake që është bërë pjesë e ekipit të qytetit të saj. Pavarësisht moshës së re, ajo synon që së bashku me lojtarët e tjera, të arrijnë të përfaqësohen ndjesisht në çdo përballje me ekipet rivale. Mendoj që është një eksperiencë shumë e bukur, duke qenë se edhe unë jam më vogël në moshë, edhe më është dhënë një mundësi, domethënë që të tregoj veten dhe të bëj stërvitje me lojtarë që kanë më shumë eksperiencë dhe me trajnerë që kanë shumë eksperiencë punën e tyre. Pjesë e ekipit Teuta prej disa ditësh tashmë janë dhe tre lojtare amerikane. Atmosfera në ekip është shumë e mirë dhe grupi vajzave po përpiqet të jap maksimumin në parketin e pallatit të sportit Ramazan Njala, ku stërviten rregullisht. I think we have a lot of potential. Mendoj se kemi shumë potencial. Ndjehem e nderuar që jam këtu me që skuadra sapo është formuar. Kemi shanse shumë të mira të marrim rezultate të kënaqshme dhe të krijojmë një ekip të suksesshëm në Durrës. Me vajzat po kaloj mirë, kemi krijuar një grup kompakt. Në debutimin e parë të Teuta përball me flamurtarin e Vlorës, ndeshje kjo e luajtur për Kupën e Federatës. Në fund të sfidës fitorja shkoi për Vlonjatët, por vajzat e Teutës dhe drejtuesit e ekipit janë shpresë plot për një paraqitje mbreslënëse. Javën që vjen starton kampionati, që presim të cilët shorti që ku do luajmë. Por qytetarët dorësak normalisht do ketë njoftime, kështu që besojmë pallati sportit të mbushet plot. 1, 2, 3, Teuta!